Po jo, jo, ajo çfarë thatë ju më parë? E thatë një gjë që mund të shkojë në 30.000 dallimi. Dhe në rezultatin e zgjedhjeve prezidenciale 40.000 ka qenë dallimi. 38.000. 38.000. I bie që 8.000 vota ka humbur në rast se ndjeket ky trend të cilët e tha. Duhet, jo, ama pse? Edhe duhet me bëni analizë më pas. Jo, duhet ta shohim, ka humbur në kuptimin e dallimit, po. Po. Por duhet ta shohim të votave se si është, se mund të ketë ka dalje më të mëdha dhe mundet vleni ka hyp. Mundet vleni mund të mbrinë në 100.000. Me këtë trend që e ka, me 30%, nëse me 30% të votave, më duket se komunat shqiptare janë numru shumë, se shumë nalt, është dallimi i madh është nëse shifni me LSDM. Do me thanë, herë 3, nëse shumëzoj me 3 këtë, që është logik me 35% të votave, Fronti Evropian do të ketë 180.000. Këptoni, se 70.000 ka herë 3, 200.000. Shumë komunat shqiptare, si duket janë këtu të numrume. A ka mundësi me dalë deqë të ndalë? Do me thamë, thjesht... Do i kena 6 zonat zgjedhore, për me kalëzu shikust në Kosovë. Pra, Maqedonia nuk e ka një zonë zgjedhore si që e ka Kosova, Maqedonia i ka 6 zonat zgjedhore. 6 zonat zgjedhore, 1, 2, 3, 4, më falë një, që këshu shkon me ratë. 1, 2, më falë, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 është dominante shqiptare, me dikun 80% të votuzve shqiptarë. Në njësh edhe në dysh ka... 20-30%, 2-shi ka 30% sigurisht shqiptar, 1-shi prafërsisht aty, 5-shi po ashtu dikun 30%. 3-shi, 4-shi asë njerë nuk ka prodhu kushtimisht në thonjza deputet shqiptar, se janë etnikisht të pasër Maqedone, eventualisht pretendon të Fronti Evropian që mund të del me një deputet këtu përshka këtë koalicionit edhe përshka këtë turqve, romve dhe tjerve të cilët tregun se sa e kanë kapacitetin këtu se është shumë i vogël. Atë që po ju them, realisht si duket, numërimi votimeve që ka KSZ-ja, për momentin është më tepër prej kësaj pjese, do me thanë 1, 2, 6, 5, përshkak se kemi 35% të numërimit të votave, a kemi të koalicioni Fronti Evropian, mëse këte i shpinë në shikusve, kemi afro 68.000. Si pas kësaj logike, atërës do shkojmë shumë naltë. Së dhe se mëja, Lidhja Social-Demokrate, ka vetëm 20.000. Ajo nuk ka gjasa, do me thanë, nëse mbetën këtë trendë, atërës LSDM-ja do bje ndër 20 deputet. Ndër 20 deputet. Ndër 20 deputet, atërës shqiptare do të kenë mundet 35. Po përsëri po ju them, nuk e dim nga vim këto. Realisht me hymë analisë mund të bëjmë, po nuk e dim nga vim, por duke marë parasysh numërin e madhë të votave të shqiptarët. 40% e votave, 40% e kutive të votimit, jë numëru? Referoj u kësaj, se kjo është rëndësishme. Numëri i votave. Se kutive ka dalim, dikun ka 1.000 votus, dikun ka 300 votus, varsisht për vend votimit. Referoj 35.4%. Do me thonë, nuk është e mundun, herë 3, të mbrim në 200 e sami, dhe ku është vleni, të mbrim vleni në atërës dalin 400 e sami votus shqiptarë, që nuk ka gjasë. Më kuptoni. Pra ndej ju them, për momentin është kjo, nuk mund të bëhet asfar simulimi i deputetve, por mundet vetëm të shifet trendi. Tavani si përm i frontit, edhe tavani si përm i vlenit. Unë po i them për atë, diku bazohemi në 24 prill, kur është 120.000 me 80.000. Realisht, kjo të regon se do t'je dalimi ma i vogël, sidomos përshka këtë festës të izet me gjitit në Shkup, ku me siguri, pas i festojnë, ka fitu, është një përsi në Qajirë, do me thanë, ka ndryshima, aty ishte fitus Fronti Evropian në Qajirë me 24 prill. Kështu që do ketë për afrim të tyre, por ajo që përsëri, po e përsëri se dhe njerë. Kjo është brengose. Do me thanë, dalimi i proporcioni të subjektet politike... Mes VMRO-s dhe LSDM-s. Po, përshkak se është aq dalimi madhë që VMRO-DPMN do të ketë një obligim të madhë, të drejtë të madhe, privileqë të madhë, por nga nga tjetër dhe obligim të madhë se qka do bënë të ardhe. Nuk është njësoj të kesh 28 deputet... A mund të bëjë refresh, vazhdo së spjegoj e deri sa të refreshoj poqë. Nuk është njësoj VMRO-ja t'i kishte 52 deputet edhe të duesh të pa tjetërsisht të bënë koalicion me ndonjë parti politike, o Shqiptare, o Macedone, ndërsa tani vjen rasti, unë mendoj se... 43% të votave të numërume. 43% sa mbrim, 76-64, që e hypi në 12.000. Për shifni, mbetën 1-3, mbetën 1-3 të LSDM-ja me VMRO. Me këtë trend, me 37% të votave, këto do shkojnë 56-57. Atërës kemi një situatë totalisht të re në Republikën e Maqedonisë. 56-57 deputet.
deputet nuk është për herë të parë, kanë pas edhe 61, kanë pas 63, por përsëri ju them, edhe atëherë kanë pas parti politike shqiptare partner në qeveri, edhe atëherë se kanë pas fituesen, për është 2006, po e potencoj, por realisht duke marrë parasysh pozitën politike të Maqedonisë për momentin, me ndryshimet e mëdha që duhet t'i bën në rrugën e urintegruese dhe me fitore aq të madhe të thellë, ka dy gjëra që do ndodhen me VMR-n. Ose do ndron kushtetutën me një herë, duke shfrytëzuar këtë kapacitet, gabarit, këtë përkrakje të madhe, se mund, edhe me hum pak nuk do t'jetë problemi madhë për to, ose do t'inkurajohet atë shumë politikisht sa do thot, nuk e kam gajlen, unë vazhdoj pa ndryshimin e kushtetutës, do vazhdoj deri në zgjedhjet lokale. Deri në zgjedhjet lokale, dhe më deri pas... Deri në zgjedhjet lokale, po dhe ma gjatë. Që më të mos i hakmerët në votë. Kjo ishte puna e Gruevskit realisht, prej 2008-ës e këndej, kur gjithmonë kishte një fitore shumë të madhe ndaj LSD-mës, dhe asë njerë nuk e ndroj të jemnin, duheshte të ndodhen 2016-ta, duheshte të ndodhen ndryshimet kushtetuse të sforcuara, që të ndrojmë emrin që Greqia të na lejon të hymë në NATO. Po. Ajo ndodhi 2017-ën, 2018-ën, por okay. Falendirë. Gjenor, çfarë është duke ndodhur? 12.000 është aktualisht dalimin vota mes Vlend dhe Frontit. Me 24 prill kishim eksponent lartë bodis duke festuar dhe të nërsa tani feston 20 me gjitja dhe këtu e shetë dalimin e madhë me thonë për këto dy javë që ka ndodhur, ndoshtë edhe reflektimin e opozitës. Ideja është nëse vazhdon tjetë diferenca prej 30.000 votave. Pa. A ka arsye të festoj Vlendi? U mendoj që ka. Ka. Nëmi këtë rezultat, ato duhet bëjnë dasëm, sepse kështu nëse vazhdojnë, mbi 95.000 vota, besoj që derin fund do t'i arrinë. Dhe entuziasmi ka që madhë 20 me gjitë, sepse duke e bërë dalimin prej para dy jave, kur praktikisht ata fshiheshin prej kamerave të gazetarve, ndërsa sot kemi një pasqyrë krejtësisht ndryshe, sheshi Skënderbej është i mbushur me aktivist të Vlenit, dhe kjo tregon që... Tash bëmi rale, apo? Po, nëse po falim për këto rezultate, jo, okay. 10.000 vota nuk janë asgjë. Jose, kjo unë parashikoj më shumë ti 30.000 vota dallimi nëse ose vazhdon ky trend. 30.000 vota që i përket, në me thonë, dalimi mund tjetë deri në fund afro 4 deputet që nuk janë asgjë, dhe kjo për Vlendin është fitore. Për Vlendin është fitore. Nëse është 4 deputet është fitore. Për Vlen. Për Vlenin. Për Vlenin është fitore. Edhe pse se di pse, po është fitore në krasi me 24 prilë. Kanë hyjë, në me thonë, në këtë... Fitore nuk është merë vashon votë. Ajo nuk diskutot mi për Vlenin është fitore, thash. Si rezultati pa preqëm për ta, e, aty e ka mua betin. Si rezultati pa preqëm për ato është sukses i madhë, në qofë se deri në numërimin e 100% votave, të supozojmë është gjithsej 30.000 dalimi për to është sukses. Sepse kështu duhet e kalojnë, në me thonë, votën e... A të banu pak ma konkret. E bësh 30.000 dalimin e së është sukses krahasuar 24 prillin, ndush të që. Sepse gjithë në këtu thamë që tani janë në pole position edhe që dalimi do të thellohet duk shumë më shumë se sa prej rrethit parë. Ama nuk mund të ishtë 30.000 vota humbje është sukses. Është sukses në krahasim me 24 prillin, apo e kanë zgjuar diferencën? Po, e kanë, po aty e kanë. Okej, do të thonë se kanë zgjuar diferencën. Vetë prej vetë humbja nuk mund të jetë sukses. Sepse ata kanë hyrë në defanziv dhe tani e ndryshuan komplet kursin, faktikisht me gjuhën poker shkuan all in, o fitoi më humbin gjithë, ndërsa fotografia për mendimin tim me Mickoskin në këtë rast Yllëzi. Pse e them Yllëzi? Sepse ndikoi shumë thellë në mendsinë e votuesit që ishte skeptik që ne do të kemi në qeveri pavarësisht gjithçkaje. Ndërsa të ndikoj negativisht, ndoshtë edhe të ndonë votues që ishte në dilema me Bëdin apo jo, e shife. Këtë koment mund të bësh, më falë që ndërprej, bua betimi të ba. Këtë koment mund të bëjmë, ose mund të bësh si të dush, kur të shojmë rezultatet të përgjithshme. Kani po flasë, më basë këtyve që... Jo, jo, të kuptoj se, jo, jo, dëgjom, Gjenur, jo, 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 ka varësisht. Se do t'je shumë interesante kjo tes, nëse ke ramje prej 120.000 të Fronti dhe hypje të Vleni. Am kupton? Ka kuptim, po. Atëherë s'ka kuptim kjo tesë aty dysh. Po ajo që është interesante, Dibran e di se ke entuziazëm të madh, flasësh po ta mbaroj, lutem. Ajo që është interesante, 120.000 votë, 121.000. Po. Definitivisht shqiptar, se s'u mund të jenë tjetër gjë, ti tash edhe unë nuk e kam qartë, edhe unë nuk e kam shumë qartë. Për shkak se thua, tu as nisë kemi qartë. Jo, jo, se kam qartë, se thua dalja e Mickovskit, se kjo është votë klientelistë që thua, ti klasike.
Kupton, nëse thuish un hyn qeveri pa pa marr parasysh me këtë dhe si, edhe kushtet nuk i dim, e ka hyp këtë që thuaj. Megjithatë është vot, apo kupton? Jo, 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 megjithatë është vot, apo kupton? Vot është. Ata banalizoj dhe vota e blema është vot tash. Leni muhabetin, klientelistë jo klientelistë është vot. Po vetëm se në rastin a kënej potojm mos ta kshyrim votën shqiptar dhe votën kënej. Jo, jo, është njëjtë votë ato po them. Bu po atë po them. Çfarë vote është ajo e cila 120.000 shqiptar kanë qenë kundër VMR-s?